e kam maltretu ka njëherë si qka spajsha në ullë. Menojsha që si mos t'ja bëj gruës kështu, edhe gruja jem ka me dal me bosit të hujat, me më tradhtu me burat të huj, si kur qka po bojnë tash. Deshta sonte ta ndaj një dhimbje me ju, se asnjëherë se kam shpreh me askën. Gjdo herë e kam mbrojt veten e kam fol keq për personin që e kam dasht. Jam një djalë 27 vjeqar edhe kam qeni martum. Kam shumë fjalë me shkru për martesën tem, maltretime e punë të këqija që ja kam bonuses tem, ama kam me umunu sa ma shkurt me ira pasi që nuk po du me ju lodh edhe juve duke ndëgju. Shumë po shpresoj që kam u bo mirë se qa kam bo. Unë se di ama falë naj herë ajo gru. Kem pas një fëmi mirë po shkurt po i bie se histori e gjatësh, 3 ditë me e tregu sun e kry krejt. Ish gruen tem e kam dasht shumë, tepër, edhe besoni se kam qenë tepër gjeloz i madh. Edhe bashkëshortes i pengoj ke gjelozia shumë se kam qenë tepër gjeloz. Ajo u kanë qik shpije, kur në jetë s'ka dalë prej shpijes pa më pytë mua, edhe kur s'ma ka këthy fjallën. Tepër e urt u kanë. E kam maltretu ka njëherë se qka spajsha në ullë. Menojsha që si mos t'ja bëj gruës kështu, edhe gruja jem ka me dal me bosit të hujat, me më tradhtu me bura të huj, si kur qka po bojnë tash. E prej tutës gjelozisë së madhe që kam pas, e kam maltretu gruen shumë, e qka si kam bo. Edhe prindë themi s'ma dojshin gruen, as motrat nuk e dojshin. Më shtishin me maltretu për palidhje. E tash i kam zbulu se ketë ko kanë qenë rena ato punë që ka pas kanë folë për gruën tem. Jam penduar tepër që e kam lënduar shumë, se kur në jetë që si gruje sun kam me gjithë. Edhe fëmijën ma kam marë. Kam mbet si Qyqe vetë në shpi. As prindve s'po javnin që kam mbet pa gruën në shpi, që zemra po më kalët për gruën e për fëmijën. Ndoshta keni me më gjyku, por keni të drejtë se jam penduar ama vonë, tepër vonë. E dua shumë edhe do ta dua deri sa të jetoj. Por ajo tash s'po do më nei për mua që jam i gjallë dikun, se shumë e kam maltretu për pa arsye. Krejt këto me rrenat e familjes tem çka kanë fol për të, se s'kan dasht me na pa bashkë. Ju faleminderit edhe në qoftë se më gjykoni keni të drejtë. Gjithve një këshill po du me ju than, kur mos e lëndoni personin e zemrës se dikur do të pendoheni.